Edhe unë kur vdiqa, të ik sa në Greqi, sa në Itali, po ik në Greqi, shku në dhi, vdiqa, u lodha, me disa më mesin. Kam qenë budalla, apo se s'bëra një kurs para 12 vjeç aty, isha berberdan. Po, Qa budalla, e vetëm rritë të shku në dhi tani. Thot greko, ikara malaka, ti kanë shalajse. Ti 2 minuta këtu merr 10.000 lekë, më po, qa punë keni ju me sinqerisht, më. Por se u marrë shko pinja ne, bjerë një deke, bjerë dekës tjetër, edhe dy kokra ullinj të ngelen në dekë, ore të të shanë me nerën greku dhe. E, malaka, dy kanë shko ato po dy vlla, aty, ke marrë kaseta apo çka ke bo më, po? Pse më? Me s'ke na luj sekonda, po na çmene me 20 ditën mbrapsht me grekun, o, po. Ah, të fin djesa. Ama të keqa në vërtet ata grekët, më sinqerisht, më. Ata ma heqin trurin, më, më. Po. Por dy kokra ullinj të ngelen deke, di çfarë thotë? Unë vetë në shtëpi për të larë, për të shkuar për të ngrënë bukë, për të fjetur gjumë, i thotë ike shkuni dhe dy kokra ullinj dërë. Ngrije pak muzika. o. Jo, valla, ke qef punosh me shqiptarin, o.